Përshëndetje nga Guri i Madh, këtu, Budakov, Kresnike, Budakov, Kresnike, përshëndetje gjithve, kudo që jeni, sot me 13 qershor 2025, une në zemër Budakovës, Kresnike, Therondës nonë, e moj Therondë, je Kresnike, të dua oj Therondë, e more Zoti i madh t'kofsha falë, po, eu, eu vllazër, a, e madhi Zot, që dhe uji po buron, uji kqyre vija, uji buron, po ka me burue për jetë e mat, sot Theronda feston, sot Theronda feston ditën e çlirimit, o vllazër, o motra, po lavdi për jetë e mat dëshmorëve, po sot edhe une, edhe une këtu, edhe une këtu, në zemër Therondës nonë, po për dritat tona, për lulet tona, po sot këtë ditë të shajtë, këtë ditë të çmuar, ah, Guri i madh, Theronda nonë, të Guri i madh, Theronda nonë, po nona jonë Kresnike, lavdi për jetë e mat dëshmorëve, lavdi gjithë dëshmorëve kudo që janë, po, po, lavdi për jetë e mat gjithë dëshmorëve, Perënia shpërbleft, e moj Theron.